Frontex vazhdon kontrolin dhe inspektimin në kufi për të parandaluar kalimet e pa autorizuara, emigracionin e palishëm si dhe krimin dërë kufitar. Nga patrullimet e përbashtë të policisë kufitarë në bashkëpunim me Frontex nga data 22 maj dhe rritën e djeshme, burime për televizioni report TV bëjnë me dhije se si janë kapur mbi 600 shtetas të huaj. Në pikën në të kapështitës, dheri më tani janë daluar 430 shtetas të huaj, ndërsa në të të kakavijës janë daluar 193 shtetas. Një pjesë e të tyre janë dërguar në Tiranë deri në pritje të plotësimit të dokumentacionit për kthim brapa drejt vendit të origjinës, ndërsa një pjesë tjetër janë kthyer në mënyrë vullnetare. Oficerët e Frontex që ndronin të vendosur në zonën e gjelbër në pikën e kalimit kufitar të Kapshticës dhe Kakavijës, të cilat konsiderohen si pika të nxehta të kalimit të emigrantëve të palishëm, me qëllim kalimin më pas drejt vendeve të Bashkimit Evropian. Në pikat kufitare të Kapshticës dhe Kakavijës janë vendosur 50 oficerë të Frontex. Kjo është hera e parë që Frontex po kryen një operacion në territorin e një vendi jo të bashkimit europian